të ka me folë qysh se ka gjithë kompjuterin vend punës. Edhe tash vetë edhe për varse. Shama edhe ti varse ti mora. Ma një më se zbën kështu më shek, shani ka bëni vlo. Par zotën kompjuta, hade kompjuteri ka koni pësht. Ato ma shtrajt bën, mi thonë dikuj hade ka për merë gjuj se sa mi ndreq ato. Po shtu të bëllë, ma më zbën si sa me. Po, valla, a di qa pëtham fëmija në shpe. U, tha, mëre kitë kompjuter e qënë fabrik të japin 2-3, se këj për muzej ko ka një. Po, zdi qka dreqin mu tek edhe mu e mora telefonin e qovan shpe. E thujnë fëmijit dhe shajte për 5-6 dit, me që 6-7 muj se këmë. Zdi me hi në gojt masarit për 5 euro, bashkua lidhje. Shka mëra dhe ti telefon ki mërë të shak? Shka ka bod, lë. E, a di shka? A di shka, pilojmë shto sanë në kejt, ju në kumari, ju në kejt. Ngoni, ka përmerni në shkruni që do, edhe e krymë këtë muhabet. A i t'kish me hongër me qaqë. E han si jem kryetori komisionit të në. Ka për në shkruni që do, s'ka nevojt, s'ka nevojt. U zemra, ishë më gjësë. S'ka më nevojt. Hani, s'ka nevojt. S'ka nevojt. Shumë ku ka përgjësi mu kënë kryetore komisionit. Ajde, urdoni, urdoni, kam respekt për djetra une, urdoni. Ka qërët e kryta? Po, e kry ma Sarabej, kësaj herna ka shku shumë shpet. Që bob, me rëfto, kur ta kim susin e mirë, edhe në zonë që delë perfekt. Edhe t'lu dhe në bërështa kompjetira, ju në vjetru bër bob, ta shkë kua me nabli meka. Meka, ik meka për të një stapica. Laptop më është. Qështë e lidhët ju punën e telefonit edhe të varë se si mbirë? E lam, qështë e ti, zoti Masa? Po, nesër më njës këti. Po, kretë. Mish në djetë, pra. Ishqia, ju thash, bre. Kujdo si i, heq, katër syko, edhe mra përshë. O, e gji, bre, po e ka kopë në sagjia, po kupton për punë. Spedi, api vreni, ose unë e bave kam ja di trunin. Unë sekretari komisionit, ju api 5 minuta pauzë, jeni t'lira. Ani veç, thuj që ti nalë shove, ha? Oh, pa tjetër, urdoni. A për shkëve të pesë, më shumë i shërë. Me se të prani, ka një qaj. Qashtu? Ode mo, por zotën mjetë, ku me të ratu? Kush me ratu? Lëntarën e komisionit, kia mja bia. Ja, pa mërë 5 minuta pa udhë dhe t'apin ka i kape si një lopë. Ti ju jape pa udhë, kënë e vete që jape pa udhë. Ma kretore komisionit, anë bune vetë, la. Kretore, po unë e kështëltare, e mjë, t'i pakarë vetë, barën vetë. Që? Pa udhë, se pun t'male, dy zyre t'halepit i krymë, fill pa udhë. Me paspasi për pare që du t'me dalë në për kretë Kosovën, kretë dyqanët, mi registru malin edhe asetet. Shka për bot tash nuk kam dalë për këtë Kosovën e për këtë dyqanin kam i marr asetë ta. Po ti më shaki po zot ti pse ato po bona? Jo para po thamë na dal. Le po zot tash shaki më shku, atë kanë me qira. Çfarë bën folë ti? Ale po zot. Ta trim. Au, ja, si ja veç kështu kshin valla. Jo mirë bot. Po se di pse po lodhni ai. Pi verifikoni disa gjona ashtu të kombinatit nuk jeni tutur regjistru popullsi. Je bre po, si do të bëj këtë procedurë po ta trit por zot. Ti akitesh kam deklaruar mos ke ble, ne sa në kohë të fundit. I zoti na rujton, e këto as nuk blej, as nuk marr, as nuk jep, as nuk prek. Kur gjaja masar ti shek e lan zyrën, beso as shtynë dokumentave venin se jo kena në rrugë. Ma e di për ty e për fidanin e di, por zotin po, ha? Përzeshën, përzeshën. Ah, po, më diçka prej për mas keni procesu diçka kur ke zeshën atë mandatin 20 minutë drejtori që do televiziona do që patënarsi ka uça. Po xhamasar, zeca sa ka qen drejtori ka bë porosit po ato nuk jam blej asnjëherë. Nuk jam procesu fare. Ne kthej. Ti e din shumë mirë, unë me letra, me taksa, me gjona ndaj shtetit kam dëshirë me qen. Hyle për të dhënën unë lejt do. Çe. Jam këtu vetëm më. Shumë. Ti zyre nuk kem na shami zgacje na ton. Po di ti atë që vërtet. I kam kryer në shto përveç mausit. Çu, çka ke bën me mion? Me mion nuk e kam shti se i prish to kunai baherët kë mor. Ato u prish, ai ku mblin një tri tamin. Shumë e ke blet ti, e ke blet me parat tuaja? Po, dhe ku mblin me parat mia pse shoqë. E ke pru këtu, a? Po, vllaz. Ti më kërkesë në shekë, sa ke blet? 3 euro, no. Po 3 euro më magar me mi hupa li be. Ku jua so be. Maraki ti veç me pru. Njerëz të qyrin me mar, ky shkon e blen në bodom. List. Për asetet e tuaja, ty as kam nevojë as më gjej as telefon as to se kam besim në ty edhe në Fidanin se. Faleminderit. Jam kadrilë. Po, po, po. Çem një heq. Pse? S'morën fraksat smart kurmë.
Si që shma me thonë kolega, si që ke vjetë kompjuterin. U drejtë qash. Kosh. Kija mërë. Kija mërë ka marë kompjuterin komplet me me shtëpizë, me monitor, me kaj. Joj, na me lujtë thëmija. Games të ke. Joj, thëmija, games. Kija, kija. Se hënesë kënë ka dalin sena, e tjetëre, kalzaj? Jo, me kalzaj ti. Me kalzaj ti. Së pëm dalë me pigues. Mija. Që mëni kalzaj lem. Telefonin e ka marë. Telefonin e ka marë. Telefon 5 euro dzyrë. Shtak muja, sa. Shmet kombinatit mi qu senat në shpe. E kjo tjetëre? Jo, më është muja. Ja, bia, ja, në shta. Kush? Ja, me lëqujti, shmoni kalzaj. Qa bia? Topër e ka marë, pra më marë. Forsën! Dru e ka qu, kombinat, ej, pra më marë. Ka kalak muzi, ka do kanë tikë, po mbjë marë me qatërinë në parë. Ti ke marë sandët e kombinatë nuk qonë. Më edhe shumë sandë ka më të kalzua, disha ka më të kalzua. Më kam bo me hapa më qëtësimit, sukon më kështu, sukon më shtu. Shfarë ka marë, edhe doda, edhe doda marë marë të mjërë. Më jem kajmë marë me ju që sprek një kur gjohë kombinatë. Zotin arujt me met njërin sandët kombinatë. Ha? Lirë është nga? A, asgjë, asgjë. Vazhdo një lirë është. Kajt me në gati. Sultanesha, e një gati? Gati, jasi. Pari, e i gatshëm. Po. Ki me deklaru diçka, pa mund t'ja fillojmë direkt verifikimin. Ha? Jo. Gjatha ki po, ki javonis. Kom bolnista ka shku, në kom vetë fedon, në pëtë një me i. Nëse të s'ka problem, mund t'fillojmë fedan t'ljuta? Qo, po. Pra, shkoj me kiosken. Shumë mirë. Shtrati, një shtrat. Një shtrat? Po! Shumë mirë, një fotele. Këtu. Fotelja, këtu. Stufa. Stufa. Edhe stufa, me gjithë qynga. E, shumë mirë. Qynga që në pjesë shtesë nuk ka nevoj, mirë të veja. Të veja, po dhe të veja. Shumë mirë, telefonin pesho. Po. Në më thonë, radje nuk ka nevoj, se ja këmë thonë, une, kërë e si. Mirë shumë, shka në kam betur tjetër. Qizmet. A, po, mirë. Qizme? Po, qizmet. Jo këpuzat, këto i dina, këto në këpuzat e punëtorve i kena blenë 84. Po thët një par këpuz dhe një par qizme. Qizme, po. Dgomës, po, të verda. Po. Po që ato me kene ble këto, se ato e në këndë vëzra mi këmë shky me thohu i këmë këndonë. Pa një, shkynet pa shkynet ato du të më kuan mi pa komisioni mi verifikua, po këpëtën? Po, po, qysh. Pa qysh po, po du shmi pru. Po, mëre këto jenë? Pa, qka, qyra, shkëti marrë unë, a? Jo, bre, se s'te këmë. Ja thash, pra. A je këto ti? Qka, të majmë më parë, zotëm se pa. Po. Ka po marë, sa to qizme kushtojnë 2-3 euro, 4 euro, 5 euro, hajde, traktorin mërë, baba, disa kushtojnë traktorin, lo. Së të është me këne mi marë të këtë alka dole, jo, mërë, se qëjnë këtë këllaj. Si të vjetë uj traktorin kusht, si së shraku... Qysh, vëlla, qysh do mi dalë, vëlla, komisionit me një qizme? Pa qysh mi do... Sa i ki marë, kër i ki marë? Ki marë dy? Po. Sa duhet mi pas prezent? Duhet mi pas me dhe 10 mi pas pakër për ma ka marë qene, ka qenë, kusën te ka ka shkuk në nërë. Por, zotën. Por, lutë në temer për gjësim për këtë punë, bën shka të dush gje edhe një të majta, bën një qarën. Po, leti harok kja punë, krytash. Gosh, dhe. Dalëzëm mu për traktor. Qka? Shkam tha aty, parës në korridor. Jo, shku më laj, jo e bini. Po, shuj vish pak, shuj një. Ja mërë, ja kene nëzirë fundit mërë, pa shas, zotër, nësë di që të një mi dalë komisionit për para. Për mos kofra në lëkurë t'juj, se të kompaunë e sënë, këtë kombinat, që farë gjetje më zvetë. Qyrë të një mi dalë komisionit për para, kalëzëm, e bines. Po. Ska të lutëna, ska asë një diskutim. Gozhda. Po, shumë mirë, ku të jam e gozhda? Po. Hajde. Që shjo? Qka po, mërë mi do të më thonë po? Po, dhe këtë është. Kua? Që këtë? Mije, kije, bije, më le pine fije që asaj ku të je. Që të nërkre vetër? Që të? Bije të lutëna. E gjitha! E shumë mirë, po, kjo e katërta, shumë mirë, 5 kg... Jo, pasar, 5 jë në konë kërë i kina ble, për qëpar 5 kanë shku këto. Shka jë në konë, Fidan duhet me i verifiku. Po, minumru një kanë jetë. Shumë mirë e ka djali, që, urna, Fidan. Jomër ti minumru?
Derdhe aty i numërojmë këtu kadalkadale. Edhe shluta, raport me mishkru, kanë qenë 5 kg. Nga 5 kg, kaç, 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 kur ti numërojnë me copa, me mdallë totalisht cifra. A kuptum? Hajde, shkojmë të njiva. Hajde. Se se shkojt dita. Në gjej mirë, Fari. Në gjej Fari? Kafe i don drejtat me një unë, këto shrantët i don me një kitë. A hire, heqë, heqë, heqë! Ej, së bëm, së bëm, së kur, së bëm! Ka përmë gjej, ka përmë gjej, e s'ka përmë qërë. Gjosht. Mësë për të pengojmë, mësë që të qëkojmë, në mësë dhe me flajtë pa hirë. Jo, mërë, që që për dhe që pa ku kote. A një mirë, fillojmë, kote kini qëf. Ka me fillu, përshka jena në këto, përshka është komisioni, kryetari komisionit, lutna tërhiqju prej objektit, ti je vetëm për mu kuon këtu prezent. Po më së problem. Nuk ka të lutna më të bo presion komision, ka për ndërprej krejtë. Lutna për, sultanesha, për në një më dhe të juja. Bje, që të kërë të sërit lutna, të të këshyrim. Ti? Ona, pa sultanesha. Je, sultani, hajde. Sa numra duhet mi pas? Kësej, 6. 2, 4. 6, 7, 8! 8 është 8, se mos 8 je diun e pjevjeshme. 8 është, falim dirit, bje. Edhe diçka po mungën! Edhe diçka po s'po diçka! Po është si apsir aty, e, ka fundi. Po! S'ka problema jo, gjatë kuas embargo se kina pas me plen, po e kina heka të rezervar. Falim dirit, bje, shumë. Anë! Kutia e ndi me së parë! Që aty është mësër? Mungën, Bob! Ata, poshë, e, si një skiftirit e ka. Mungën, se njerëzit po thojnë këtua. Vazhdojmë tutje, dritat rezervë gjithsejt 7 copë. Që të jënë krejtë? Mungojnë masar, 7. Rota rezervë. Që të jështë? Mungon. Mungon, të në e rotë. Të kanë që i bërmutë, të kanë që i rezikut. Kanë që të jështë me dorë të e me kumlonë. Mungon. Mungon! Mungon! Qka mungon? Mungon! Mungon! Mos po mungon edhe niva krit! Nesër i bima sër, qka mungon? Qka për ngritonin? Qka për ngritonin? Mos bo presion komision t'lutëm se t'raportoj me njerë! Pa t'lutëta! O Bob, shka mërë zesh që karik? Lëtë karik aty që shkosh me ndru me qka ndru njeri gumen, lëtë aty! Shmo me karik të peshqeve që zanë peshqe ti e ndru gumen kjeri da? O Bob, që e me ka puqin? Pa! Bravo, Fidan! Si mos t'i tega? Shkoj, sultani! Mirë. Dhe që në gjërëzët e 5, 6, 7, 8. Fari që abonet, që është dulli? Mire, bëtë. Zonën kesh një sena jo? Ja bre pak. Po dhe po, këto sanet vogle e këthejmë. Qika mëre, që është kish kalu më rëmet maturës? Mirë, 74. Ishin knoqë, thënë, pasha zotin kë muzik. Dhe i sa kishin nëjta, mujtë e me ditë? 377. Jo, jo. Në sa pi bjen kjo me tonë, Fari? 5 kila, disa që... Qka 5? Një mërë, po të veti me satë, kur ka nejtë? Kërisan e zotit, po një Allah i një, njëse ma përzime 33, jërë më të një gjep prej fillimit, pa hajtë. Shumë ty në mos një gjep, po qka pin gjep gushtë, po këto s'jën kërgjë... Masorim shtini, Allah i një. Që ti se s'jën kërgjë, po po thëm qatë kamion, shqyrë që se përmeni, me bo me ta qelë. Thumë e thënë... Po që a me qenë motorin se ki? Po normal veç, kur duen për sojlë, tu jo këput sojla, nuk jeshe lo, se din që e shumë këtë drëmë e veshë. Këtë kastofonën duesh me aqitë. Ja, ja, kum qitë, ja, kum kryu, ato ja, kum gjitë një farsit topilit plastik, bëjsh mos nga bëmë lëshu, që a bëne karikën e këtheve të kamionit. Jo, mërë, ja, kum shti një fatele, po ja kum lu, se mërë vesh masori karikën. Mërë, ja, mëse s'kuptonë. Që a feshojnë me? Kum gjitë, dytë golfit. Ma u bret golfit. Nëshe vesh të më loja fari, kum kopa ato, mos u bëmë arak për asi. S'po di me kolbre që ka pëthu krit. Se në zonë, po shazonë, e bënë sigurimi së pagu unë për ditë. Po jo dhe, jo, veshë. U e sholas në zonë autobuzën. Mo, mo, pre më se përmenë autobuzën, se kërkush se din fari autobuzën. Nuk vret autobuzën. Jo, që ka, mu kry për autobuzën, se se moni, kryesoria që kjo. Edhe go, është mirë, mos mena po bashkë këso, dishtë kështë së pofullim. Se së pofullim. Hiq, hiq, se po shkojnë e vishë të këshyri mrena që o ka bo. Po, zic, që ka morën vesh? Për që ka fari? Pa, tham së pofullim, pa, hiq, që se pas Thank you.
Jo më është fatë lidhme, jo më me vëllet jem ka bëjt. Por ti marrë pojë, trajnimit edhe kjuar, ishtë në 50 euro, 5 euro me kjuar. 5 euro? Kletra sa? Jo, gjithë të mëri? Ola, pak, ola, mazari, mi do, bo. Shfar dite, treshtush, me shtjallë, s'ku marrë në infrakcët kurs, man. Njatës vorit mi ka lëzum, shakon për jetu në sëtë këtë kombinat. Hajde, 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 pari. Hajde se, hajde se. Shko punët? Kur gjo heq vesh për du me invertetu dhe disa edhe i herqëto shkara kanë mbet. Disa mbetit një farë në barazimi edhe ma se i vazhdojmë. Mund të filloj fare? E di, e di. Jo, e di, e di. Traktori du të më konë këtu një sabat, pare se marë komisioni. Valoj veç e s'ka orë, pëshuj? Te. E parë së, kruja e punë. Kje? E di, e di. Shka më e di, nesër kompjeteri më ardhë këtu, kryj. Tu, s'ka e di. Po, po. Kompjeteri, zyre. Vazhdojmë. Mie. E di, Masar, e di, s'ka. Ka bradhe kja, e di, e di. Nesër telefonin të pësht, pësht, mi pusht, në zyre, në kryj. Ton pëthoj me di. Asar e kërkajs. Bie. E mora veshte. Qa më kja tash e mora veshte, dhe me këma ndryshë paka. Nesër varsin duesh mi pru me njëherë. E, si që ka mërë sinë dhe me këvarëse. Jo, mërë gjera duhet në bandë përnim. Së të dikëse e mja t'i ramin e që janë. Thera mërë me njërë thera. Dad! E di më sa një kofit mesme. Dhe, që është kodra? E di më sër, e di. Sko e di, 5-6 mungesa. Shakama dhe kjo e di, ku mërë, ku ti janë di më s'por, ku Allah? Drita të rezervë, shtabë. Rota rezervë, tre kashe rezervë, falde, rezikë. A dhe jo, a këshit knaq, kje kejt, jo një kombinat, vlogë, haluca ishët. Këshit, na, dhe me kemani vetës komunista, jo vishë këshit vjellë, hajna. A dhe mos me marë sash, marë për jakës masar, jo kësha fut një të shame që në mene këshit. Jo, jo, shaj bëgja farë, se më vjen keqë, shaj. Hej, dëqë. Ja, që shumë ka shove që në Masari nuk kemi vidhë kur gjo halome. Dhe ma të këtërjet gjerët që duhet mu ditë pëtërisht, qëka është e huja e jotja nuk botë, a dhe otër, që në urë të pëllore. Që, që në ka ku, ku këm harru mërë diska, që kjo faqeni, që dhe dyshi mërë, që pashë zotën asetet me peshtë të rëndë. Pa, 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 të në kjo, në në mërë, që, oh, kamioni, pashë zotë. E di, e di. Jo e di, kamioni. Ma mojë vitë një zgodë për i që dëshë. Pe di që o kamioni në borë, fare. Po dush marë me në nëshkru, që je, që është prezent. Me në nëshkru ti. Pande i që dojmë, ne se kontrollojmë pak e ja qojmë a ube në sanat e këtoj. E zeqa? Zeq? Qka autobuzi? Masa, autobuzi, autobuzi, qka po këqeni kretë se ku morë në autobuzi? Autobuzi, vetë në vlo shoqen, a e ka morë për delegacion, autobuzi. Qëmbërë, qëmbërë, në si ko bësh kërkujt, autobuzi, vesh mu po këqeni. Nagip, që ka vone? Zeki këtu. Bon, go, loqëkem, se më ka dollë një problem. Ako mundësi, vesh me më pro autobuzin dherin kombinat se në ka hi registrimi e vesh mu po... Ha? Qërë vlon ullqen, kure që klidhen për ullqen? Po, a, pas ke morë, qof, zdi që shi a bëj. Ani, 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 thuj, thuj Ragipi të që një që ashtu të kush. Qëfare dush veç të kusht le doke se se vrej ta. Hajt, loqke, ma shpejt. U bo, për më vynë, hajt, hajt. Lejta, lejta, gjërën përse. Adhe kena me pinë një në gjithë. Hajde, da të falim një asarë se gjërën. Për marat. Da, gjërën një sabah kur të këtën, pare se mi josh për etin, si të i pite më spane. Pase të vjen për doanit një mund. Për të hëtë tash le, por zotën. Shko ka bot mërë, pas ka dhe bicikl mërë. S'pas ka mërë bicikl.
kthej Ramet Lia Maslow me biciklën. Pasha zute, ma zlëm drejturis ku krejt, pasha zute, që të gjithë natën që t'jim kun. Nino jam dag, Nino, hullu, hullu, sunshine, hullu, me. Vjetë sa, për ka dule t'i këne najle. Po, në erë dag, qa ka, qa s'ka. A ku ne kush këtu prom, a sa da? Pasha zute, kërkush pës Rahmet Lis, ma zlëm, me që ku në la bicikë. Rahmet, qa i bjen kjo Rahmet Lia dag? O, e ta, ku, ti që ty një Allah i lele me se për me, që ka bune ti? Sen, ish masari më sukon? Jo, për thëm, kërkush Robi Lens ka hi pës që ati Rahmet Lis. Qo bësh kjo Rahmet Lisën të ranove në? U, është që këflarë të ati ku... Këflarë, qa këflarë të ranove, që s'pi këptojnë? U, Ameri, ku t'i orë, qërë, që t'i përme ditë këtë dush më orë noda, me nëjtja tre mujtë ditë, me t'kaldu që e zona moli, që ka o kalakonja, që ka o ljogote, që ka o... të tjera. Po vinë, po vinë, po vinë, po vinë. Kush po vjenë? Kush? Më bremet veshlëse për ma thirë në aljetin, qërë? Hëtë, luni ma shpejt kom të sësor dhe i dreqi. Hëshë! Më bremet se përmen, më bremet se nga burë të qomë. Hëtë, përri, a ordë? Kësh? Masori bremet, jo rreve. Këtë ore dhe më dhvit përre, përri. Kësh ka ordë? Masori, a ordë? Jo bre, halja të në ordë. Hëtë, kje, mi, bje, hajte ma shpejt. Qka pas ka marrë mali ma ardhë me autobusë në kombinaci të një herë. Bash, të e mënoj. Hëtë, mi, shëtë shumë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Ku? Ha, zeq, zeq, dhe lavërgjia. Autobusi kombinatët, apo kjo asë nuk është autobusi jonë. Pa, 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 qyshi u ka kujtu me pro autobus qeter. A mu dhe kemë qitë hisyve. Jo ka pru shoqa për delegacione e ka marë autobusin. Kjo autobus sa gjysa autobusit të onë, la. Qysh do mja lidhë kujtë kësaj pune? Që telefon... A ki bluza? Po, kam sa du kështire Amerikën, ndash. Po, hajtë ka dojtë. Dot, hajtë, luj, kom, luj, kom. Hajtë, bërë, po plenë, jo? Hajtë, bërë, dojtë, hajtë, dojtë, jam. Po, arbitë. A ki me monet? Fari, hajtë, luj, shkep, këtë. Dot. Që? Që kje qetra? A dhe kje pas ka përzi komë në ta, qërë? A sukun me plina? E ma shtrej diqysh. Por atë me ploqa pas ka pru pasha zotën. A këmën dhe kje njës e bish prajtin me plin. Ta dot, dot. A përmer, që të gumë, veqo që të të një vali nga të mështë të shudë kështë. Nga gumë a rezervë. Jo mungën, jës mungën. Se kom tjeshtin e gumës rezervë, shala si shtin durën në më tërtë kamionit se valoj ki më bukore. Traktorin e këtheve fërja ju? Traktorin e ma këthej kusha, po ja kom pështet atë pjesën tjetër të hauba kamionit për më të meqin. Në, unë e kom në qërua që me... Dot, Facebookin e ki... Eki? Jo, vada se kom qelë sa dheq. Jo, brez po të tëmë pështu Facebookat qikën tone po të vetit. Nga licajnë, pik gjumit është, vada në rrugë me e qitë plenë. Për që të rozaj, pak, hëtë shkuj, pak. Këtë do që kam bune, si e peta falive që halal së të bëjt pasha zëtë. Qështë, peta, shenë ka për martë, e? Shke ka për në tise, që mirë me? Ku, ka ki mërë, a i mirë? Mirë mërë jam kështu, kërë ka të të mirë, mirë jam shëki pashë, zotën, nuk jam mirë, shka pasha, shka pashë me sy. Lepa pashë si të bodhës të flakrove. Krejtë, sërët i këthynë, me varse, me telefon, me kompjeter, nejse kjo e ka prukit autobus që ty basi kombinatit, thos, po s'kem shka bujnë tash, edhe datës, po t'lut në mësja botë madhe, s'ka pru me plenë, po e ka pru me ploqa shprejtin. A bërse a bërse në flakrova po ashtu të bollu ku s'pojgo. A këtë që përlogin me se dhe të ndjeti kap të gjumë. Jo, mo, më mërë se buka është, mama ma ka bo. Buka? Buka pak pat ligjone pak. E morë bukën me veti, ja? Po të e morë me veti. E dy euro për me televizion? E vato i morë, falim derit. Që falim derit ka dole shyrë edhe bukën edhe dy euro na? E në mërë babi përdu me pina juja nëjse në losën zetë vera të ashtë e qysh. Qëllon, dy është i dalot ju për buk, që se merë bukën e shpit, dy është i në këtë në rikëfet. Në jemë është pa pikoni, e unë e rogë që për taj api, e lepa për që të bollit, edhe bukën edhe ka dy euro, shako dertë, për në mojë.
fare. Po, zotën, ju më stashe masore që jo me plusha. Edhe i thash më se bënd të modhe aj, këtë kombinoti të kishë kalëzu dreqit. Atë për më zboj dertë poshtë, pa më ki muhe, pa më ki muhe. A që ta regulloj me kriminelin. Që kriminel? Me djonin e masorit. Hante, masor, a moj dole. Hajtë, masor, hajtë, Mas ka mu po tërmetësët. Se, pse me dojnë kështu në kombinatët të nërarë, të punës, para me, pa, mali pas ka mali. Ira kombinat për vjenë, pasha zotën, sët vish mazlomi për në mungën. Këtë edhe unë e poshë, a ki po dhe t'ja? Këtë për ki po, më një shola së shese, kur t'a sho, unë e mazlomin masaj me të, jam të fliterune për, ja për i ti papa pisnelti. E zish? Autobuzin e për, të dira ki. E pashve që mu dokë se i lanin maqin tjami se gjithë autobusit. Masër, ku t'lot autobusit, maqin t'lomjes, masër. Nije mërë, pëllojke, pëllojke, se më kalzej bapa, baj madhe shkun. Masër, një kafe, një lëngë. Kafe lëngë? Se t'ja ki bost t'plinit dhe qajt bëna ka një, një kafe i lëngë. Si pështën Gjorgja Kovalis. Përshëndetje, pa, o, që më pas ka marë mollim ju po që shtë të tënëve strakën, sa ba të vizatu më mbifi, seriosisht a u lëdhë, a u përthekuta që ka bota? Ha, mirë shumë, anel, jo, shumë mirë, fantazi, ti e kryetari vogël, a, mi thonë komisioni që jeni gati, a me orda ta, që ka? Lije më bob, kur dojnë, gati jemi. Bravi, dalë. Shumë mirë. Shëka, fulli me shoqen, a? A po veshin komisioni sot, a kur? Po veshin ditën e mërkur, zeq, se a di qka ko ka mirë, seriosisht, bashkë të ko mirë, më munu diqysh një ani muj det, mja ushtu që të farë punën e komisionit, e mi u lanë që shtë njëthe, e nështë amës, a di të ndërgjegja pjë brenë, e pjë bini gjonat e kombinatit që kanë qenë gjitha këtu. Po, po valohi, po, a gjama sar, a është gati që ajo listë? Kretore është i gatshëm asetet një për të tullë, komisioni mund të marë, kur do të cako pak u mjena. E thasht t'i ziq, t'i shuk jam, e merë listën, ka dalje që i gishtin për i vishët, edhe e merë listën, shkën të shoqa në zyrën qeveria që më listën. Ka dalje, ka dalje, shra ka bot mërë, a se lëmohat komisioni u lëftu mi përfekusa dhe ta? Më përfekusa në e valla një gazetë të Petrus që atë më superzi, që ziq, do është personalisht mu qu, mja qu, shoqës në zyre, këtë farë listën, e loj dur dhe lahile ka të shkojshën. Në shëk që shune vetë me shku të qeveri mjetë pra komisionit, ha? Në qeveri, dhe për të frim pak zeq, po? Po jo, për së faj valoj, du të një frytën veren, po adini qka, as komisioni, as kujt nuk piha pola me ordën kombinat, shoqa tha më stjaunin, një ndoshim i këthysenet vetë mirë, jo, jo, shoqa tha e regulojnë e vetë këtë punë. E, shlironu, shlironu! E isha! E tisha! E tisha edhe une! O, mërë kjo e tisha të në kjo këzim, dje gjithë ditën dova këna ishit të ashe tisha. Bëllë mirë që i bëjtë kumë, i kemi gjanët në kontrol. Masër, ditën e mirë, që mosu i autobuzi në ujë, mosë më gushtu për... A...